Certo, que não viva. Tava no la escola, toda. No la escola, que não no fatune. Se faz sair tendo soga, o paco ruim, nesta situa. No la escola, que não tem nígla. Que eu boto e pesquisa, estás, o fazer se tudo não fecha. Quando deles são fatal, eu vou na cena, faz milhas. Quando ele vai dar a festa. A besimi ti jo, a? Ja. Vish besimi pat miri? Vish pat miri. Se pat besimi si a feshtë ndodhë? Ja. Jo. E ta në masaneja bujna një gjizim, a kina zonë, a kina zonë. Kjo është ta që se avëm që 5 minuta. E këshyru masaneja që apë bujna, tu është pak e mirë. E shurë këtë masaneja. Se va titi në gjishur, po shumë lakë anë hikë.